Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është takuar me presidentin e Republikës Federale të Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier. Sipas njoftimit të presidencës së Kosovës, diskutimet u fokusuan në thellimin e marrëdhënieve dypalshe, zhvillimet aktuale në Kosovë dhe Ballkanin Perëndimor, si dhe avancimin e integrimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Presidenti Osmani shpreh vlerësimin e thellë për mbështetjen e Gjermanisë për Kosovën në procesin e lirisë dhe shtetëndërtimit, por edhe në rrugëtimin e saj euroatlantik. Kosova dhe Gjermania kanë një partneritet të fortë të qëndrueshëm, të bazuar në vlerat të përbashkëta të demokracisë, paqes dhe progresit. Gjermania është aleate strategjike në rrugëtimin e Kosovës drejt fuqizimit dhe integrimit ndërkombëtar. Ndaj presim që të forcojmë edhe më tej këtë partneritet në vitet në vijim, ka theksuar Vjosa Osmani. Procesin e Berlinit Osmani ka cilësuar shtysë të fuqishme për perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor. Në këtë kontekst Osmani ka ritheksuar mbështetjen e plot për marrëveshjet e dala nga ky proces. Të dy presidentët diskutuan gjithashtu për potencialin për zgjerimin e bashkëpunimit në fusha me interes të dyanshëm. Presidenca Gjermane tha se Steinmeier i tha Osmanit se Gjermania është e interesuar për stabilitetin në rajon dhe antarësimin e Kosovës në bashkimin Europian. Gjermania është shumë e interesuar për stabilitetin e rajonit dhe mbështet antarësimin e Kosovës në bashkimin Europian dhe këshidin e Europës, theksoj presidenti federal gjatë bisedimeve. Vëndit duhet të punoj për të krijuar kushtet e nevojshme për këtë, thuhet në njoftimin e presidencës Gjermane.